Mbi 4.000 student sa janë të vendosur në qendrën e studentve në Prishtinë mund t'i blejnë produktet e nevojshme në këtë dyqan. Por, përfaqësuesit e organizatës studentore për studim, kritik dhe veprim nuk po pajtohen që në këtë dyqan një pjesë e produkteve janë serbe. Andaj, ata ju bashkuan një fushatë embargumtare e cila u bën thirrje qytetarëve për bojkotim të produkteve serbe. Atëherë, edhe si banuese në qendrën e studentëve, ne jemi mjaft të shqetësuar që në një market vetëm që gjendet në qendrën e studentëve, ka mjaft prodhime serbe. Për këtë arsye, si përfaqësues të studentëve në Universitetin e Prishtinës, bëjmë thirrje nga pronari i marketit ti largoj prodhimet serbe dhe ti zëvendësoj ato me prodhime vendore dhe prodhime të shteteve të huaj. Lidhur me kërkesën e studentëve, pronarja e marketit pati një përgjigje edhe pse jo para kamerës. Para kameras nuk pranoj të fliste, por pasaj pronarja e këti marketi ishte e prerë në përgjigjen e saj. Ajo tha se kujt nuk i pëlqejnë këto produkte është i lirë të mos i marë. Biznesmeni Burim Piraj, njëri ndër iniciuesit e fushatës për bojkotimin e produkteve serbe, thot se ende mungon vendisimi sa i përket kësaj çështje. Nga ana tjetër, ne nuk po kemi aq patriotizëm, aq mençuri, sa që në të njëjtën mas t'ja u kthejmë prapë, dhe nuk po mund të themi që ne nuk do të blejmë prodhime serbe, dhe ato prodhime serbe që janë në tregun e Kosovës, të tjus ka doja fati dhe të prishen. Na duhet të bëjmë çmos që ne të ngrejmë vetën tonë si komp. Pira shprehet kritik edhe ndaj dyqaneve, të cilat po i ekspozojnë këto produkte në raftet e tyre. Megjithatë, sipas tij, fushata mos bli prodhime serbe po i jep rezultatet e veta, edhe pse importi nga Serbia vazhdon të jetë i lartë. Sipas të dhënave të doganës, në 5 mujorin e parë të këtij viti, Kosova ka importuar nga ky shtet mallra me vlerë prej 132 milion euro.